Festivali Muzikës Play Fest në Feriza i hapi dyert për edicionin e 6 këtë vit. Ndodhemi në Ferizaj në Playfest, festival i cili ka fillu sonte nga ora 20 dhe do të vazhdoj deri më 3 gosht, natja e pare festivalit, është hap me muzikën jazz dhe do të vazhdoj me muzikën elektro deri në natën finale apo natën mbyllëse. Interesimi i qytetarëve të Ferizaj, fatkeqësisht, është i pakët në krasje me festivalit e tjera, ndoshta edhe me natët e tjera të festivalit Playfest. Organizatorët na thanë që mos interesimi mund të vi vetëm për shkak të muzikës jazz, që ndoshta nuk është më e pëlqyera në Kosovë. Kena kriju hapsira kreative me visuals edhe normal muzika, music selection, duke janë një space sotit që është me jazz e duke u përmbyll me muzikë elektronike, kështu që po presim diçka interesant. Për më të regon, qësht ka me qenë energjia, që ka pritët, priviteve të ardhshme, a ka me pas diçka ma ndryshe këtë vet? Zakonisht çdo vit mundohemi me bë diçka të re, vitin e kaluar kemi pas disa visuals, një projektim shumë interesant që ka shku me mapping na për krejt këto pishat, këtë vit e kena stage-in, edhe këto në këtë location, në lokacion që është shumë i veçantë, të pishat, mundemi me bo shumë sene kreative, se ta ofron atë mundësi, kështu që çdo vit mundohemi diçka me bo interesante dhe mirë. Pse interesimi ka që i pakët në natën e sotshme? Zakonisht, interesimi në natën e gjezet është më i vogël, po na nuk do të mundal edhe do të mundu gjithmonë me promovu sa ma mirë edhe sa ma shumë, e kjo kop shumë sene se do të përnime me i supportu këta pak artista që ka i kena në botën e jazzit, kështu që kemi mundu gjithmonë me dhonë matë mirën edhe me i supportu. Prej nesër fillon muzika elektronike edhe normal atë është interesimi ma i madhë sepse në Kosovë është promovu shumë muzika elektronike edhe prej nesër kemi DJ dhe artista lokal edhe prej të premtës shtunës fillojnë edhe artistat internacional, i kemi dy anglezë dhe dy sloven, dy katër talenta shumë të mirë edhe të rinë edhe normal artistat lokal që pasurojnë alo ma shumë i vendin edhe po presën diçka e jashtëzakonshme me ndodhë. A ka me qenë Playfesti tash festival që ka më mojtë gjithdo vetë, që kemi me mbajtë menë si gjithdo vetë? Po tash po e feston Playfesti edicionin e 6 edhe pa tjetër që ka me vazhdu. Edhe ka njerë që ditë na vëzhen kër e mendoj, wow, 6 vjetë shkunë. Artist të qmuar të muzikës jazz si Enis Beo, Jeton Dolaku, Fatlind Ferati, Mal Kubati dhe Timur Organ dhanë më të mirën e tyre në natën e partë të festivalit. Sepse interesimi i qytetarëve për të qenë pjesë e kësaj nate ishte në numër të vogël. Ajo që mund të ketë ndikuar në këtë mund të jetë fakti se koncertet të shumta, madje edhe disa brenda ditës, po e mbajnë të angazhuar Ferizajn. Normalisht që Playfest është një hapësirë edhe një event shumë e rëndësi për qytetin tonë, edhe normalisht që muzika jazz më pëlqen tepër shumë se jena arritë me këtë muzikë, edhe nesër ka elektro, halo ma mirë, kështu që tepër jena të e shiju, kështu që e kena. Apo duko që interesimi i pak të sonë të edhe pësa? Jo, edhe qysh është edicioni i 6 i Playfestit, edhe zakonisht na nuk jemi shumë të njohur me muzikë jazz si popull normalisht, po prapë se prapë, po shirë që ka gjenerata pak ma të vjetra që janë rritë me këtë frymë muzikës edhe po menoj
Shqipërit po më duket shumë okay, se janë edhe njerëz pak më specifik. Po. A kemi qenë pjesëmarrëse në natët në vazhdim? Po, si zakonisht, gjithë një ekip Play Festin. Blumin e kam shok, po mendoj shok është shumë e thonë se si familjar, një jemi rrit bashkë. Edhe është mirë me pa që ka bo një super festival edhe që ka te për shumë tunë edhe njerës prej krejtë Kosovës edhe ndërkomtar shop lot është shumë najs edhe për turizëm. Ky aktivitet apo festivali Play Fest është një përgjore më të rëndësishme kulturore e sidomos për fazën e ardhës e mërgjimtarëve tonë e Ferizaj dhe përveç se është i pëlqyer është edhe i vizituar edhe është shumë i kërkuar. A po më tregon pse interesimi shumë i pak sonte në natën e parë? Thënë drejtën ky vit ose kjo verë me konkretisht ka qenë më dinamizuar. Vetëm kujtohet me një para 3 ditë që kanë qenë 3 koncerte në qytet, do të thonë 3 pjesë të qytetit dhe po një qytet si Ferizaj tashmë me rritje e sipër, do shta kërkesat janë më të shumta dhe zgjidhjet janë më edhe zgjidhjet janë më të shumta, ndoshta secili kërkon aty ku i pëlqen. Në për shembull si Dashamiri Xhezi që jam unë vi këtu. Unë një kosin këtë ku po jemi këtu. Në qendrën e qytetit janë tre musketarë që po këndojnë nga Shqipëria, edhe pjesë tjera të qytetit që janë koncerte dhe aktivitete të ndryshme për mbrëmjetorë. Festivali ka në veçoritë e saj, jemi mundu kuadrët festivalit i përshtatemi, jo të bëjmë gjana më të ngarkume ose me ekskluzive, por më thjeshta, më të përditshme. Apo kërkohen nga rinia sot me aksesorët ma shumë për mduket viteve të fundit, apo për festivalet, pas parasysh tani Healin, ma në të kriktu festivalet sot Play Festin? Po, janë të kërkume shumë, sidomës online, po dhe sezona verës e ka bëtë vetën, janë të kërkume. Qa dojnë ma shumë rinja e Kosovës, qfar loj aksesore? Të rritë të dojnë më tjeshta, zakonisht, djemë të janë të përshëndrur më shumë të dorëzorët, këto të dorës që janë. Vajzat e kanë si një perl tjesht ose diçka kështu. Varët edhe nga tipi, po më tjeshta janë. Kujtojmë se Play Fest në Parkun Nacional Liria do zgjas deri më 3 gosht duke u përsjell me muzikë elektro nga artistë vendor e ndërkombëtar.